Presidenti Joe Biden do të takojt këtë javë me një grupë ligjëvënsish nga të dyja palet për diskutuar lidur me paketën e titi infrastrukturës e cila synon për mirësimin e rjetit rrugor, urave, lidhje më të shpejt me internet, trena me shpejt lartë dhe projekte të tjera infrastrukturore. Zoti Biden përbalet me të njëtën sfid që kishtë në fillim të këti viti me paketën bjeri më këmbjen ekonomike me një vlerë për 1.9 trilion dolarës. A e pritit të zjedh me dy mundësishë atë të negocimit me republikanët të rethasaj se qka duhet përfshiet në paket dhe se si do të paguet ajo, ose të bëj përpara me miratimin e saj vetëm me votat e demokratve. Në senat demokratët dhe republikanët ka një numër të barabar të është 50 me 50, është vota e nën presidentis Kamala Harris, se cila du tishte përcaktuese në rast të një barazimi. Deri më tani, presidenti Biden po kërkon bështetje dy partijake lidur me paketen e ti. The president is willing to negotiate what this looks like. Presidenti është i gatshëm të negociojë mbi paketin. Ai e di se plani i ti aktual do të ndryshohet. Kjo është natyra e kompromisit. Pra, pavarësisht nëse është një paketë e madhe apo disa të tilla i dëshiron të bisedojnë me republikanët. Nga ana tjetër, udhësit republikanë kanë bërë të ditur kundërshtimin e tyre ndaj paketës duke thënë se ajo është tepër kushtueshme. Ata kundërshtojnë gjithashtu zgjidhjen që propozon presidenti Biden se si do të paguhet fatura e kësaj pakete atë në përmjet rritjes taksës korporatave në 28% nga 21 që është aktualisht. Një masë e tilë do të ndryshon të pjesërish vendimin e marrë nga administrata Trump 4 vite më parë për ullin e taksave nga korporatave. Republikanët thonë se ata shpresojnë që këtë herë negociatat me Zotin Biden të shkojnë më mirë se sa ato mbi paketën e shpëtimit ekonomik. Him... Ne jemi të gatshëm të negociojmë të mbi paketën e infrastrukturës dhe kjo shifër është shumë e lartë. Negociata duhet të jenë ndryshe nga ato që u zhvilluan me planin e shpëtimit. Në një raport fundit të shoqatës amerikane të inxhinierëve të ndërtimit, gjendja e infrastrukturës vlerësohet si tejet e rënduar. Shoqata thotë se situata është krijuar për shkak të viteve të tëra mosveprimi, ndaj si sipas sa kërkohet ndërhyrje për, për përmirësimin e sistemit infrastrukturor në vend.